Babaj na i Murseli të regon për medjet në Kosovë për momentin e rënd kur mori lajmi në përvrasin e Liridona Ademajt. A i rëfeu se sa po ka hyrë në shtëpinës në Suedi, di djali ti i dytë e ka thirur për t'ja dhe lajmi në vrasis e Liridonës. Unë dikur e thorës 7.20, por sa kam hyrë në shtëpi në Suedi, më ka thirë djali dytë dhe veshë më ka thënë, bab e kanë vra Liridonën, aty plas i vaj. Liridonën e kemi dashë shumë se fëmite mi, kemi udhëtuar 35 orë, Gjatë rrugës unë e kam parë intervistën e dhënë nga Naimi. Na dolën hajnat në rrugë, na i plaçkitën gjërat. Unika me fëmijë gruan më pranë. I pyetur nga mediat për momentin kur ka kuptuar se djali i tij akuzohet se ka porositur vrasjen, ai tha se ka qenë në një moment të vështirë dhe nuk ka pasur mundësi që të shikojë lajmet ose të marrë informacione të tjera rreth ngjarjes. Besoni ju betohem, dikush kis pas informacione të ndryshme, por unë me që kam qenë i thojnë kryeshnosh, kur asnjë indikacion se kam ditë. U kry varrimi, jam ardhë në shpi, plot me njërës para pas të folë. Që atere kam taku djalin tim dhe mu ka vërsul, tha mos jep deklarata se i timet. I thash që unë s'kam informacion, unë fola vetëm që ka dëgjova, tha i për nacionalen. A i ka muhuar të ketë komunikim me Naimin pas arestimi, deri sa ka të reguar se si është rënditur kur është njoftuar nga policia se si Naim Urseli, dyshojt se ka porositur vrasin e liridona ademajt. Unë jam shumë i tronditur, lëridonën e kam dash më shumë se vajzat e mija. Ishin disa polica, të i kontrolua nuk ishte azje. Një polic kërkoj të alerojmë më domën, jemi ullur në krevat, unë e a i polici. Më tha, zotri, po më vjen shumë keq, kemi provat të mjaftueshme që na imi është kryes i veprës. Aty unë jam tronditë sepse me pas dhenë krejt botën, nuk do të më shkonë të asmendja që djali im të bëndë e këta.